Pjesa juaj e muzikës, si klarinetist, sa ka perspektivë ky profesion në vendin tonë? Për dallim prej instrumenteve tjera, klarineta është edhe instrument klasik, po mund përdoret edhe në muzikë popullore. Për ndryshe, studentat që i kemi ne në fakultet regjistrohen, është një nivel goxha i mirë, konkurrent edhe me Evropë, kështu e them pa modesti. Shkollat muzikës ka gjithandej në Kosovë, ka edhe shkolla fillore, se cili nga ata student e gjejnë veten në profilin të cilin e dëshirojnë edhe dojnë që ta kryjnë një punë caktuar, do më si klarinetist. Për ndryshe, unë punoj që 23 vite në fakultet, edhe dikun rreth 45 student i kam veç diplomum gjatë kësaj periudhe, për shkak se specifikat tona janë mësim orë individuale, nuk majmë mësim grupor, edhe e kemi orët 3 herë në javë, nga 45 minuta, orë individuale, për ato është numri i vogël i studentëve, po është një punë shumë e madhe gjatë këtyre 25 vite. Për ndryshe, tash krejt këta studenta e të mi prut nxënësat e tyre që të cilët veç konkurrojnë në Universitetin e Prishtinës.